shkolla filore më e shaltito kremtoj ditën botërore të mësuesit 5 tetorin. Në oborrin e shkollës, konkretisht në parkun ekologjik, u mbajt një aktivitet kulturor. Të pranishmit i përshëndeti drejtoresha e shkollës, Medina Zhugjelli Çoba, e cila ndër të tjera tha se kësaj radhe, ndryshe nga herët e kaluara, fjalën e saj përshëndetës e ja dedikon të gjithë kolegëve, të cilët të bën një pun të palodhshme dhe kontribojnë në zhvillimin e dijes tek të gjithë fëmijët. Të dashur mësues, asimtar dhe profesor, profesioni juaj është një ndër profesionet më fisnik, por edhe më të përgjegjshëm që mund të kryejë një individ në shoqëri. Ju ndihmoni fëmijët dhe të rinë të arrijnë njohuri dhe aftësi të reja në zbulimin dhe zhvillimin potencialit të tyre, në krijimin e përvojave të reja, në ndërtimin e marrëdhënieve ndërpersonale. Mbështetja juaj për nxënësit është vetëm mohuese dhe e sinqertë. Duke respektuar diversitetin e çdo studenti, ju përpiqeni të siguroni edukimin dhe mbështetjen më të mirë në mënyrë që ata të realizojnë të gjithë potencialin e tyre. Roli juaj është i paçmuar sepse ju jo vetëm që po mësoni fëmijët dhe të rinjve jepni njohuri të reja, por edhe po i përgatitni për një ardhmëri. Shpeshherë duhet ta gjeni veten në rolin e një personi të afërt dhe të besueshëm, i cili do të di të dëgjojë nxënësin tuaj, një person që do të di të përdor njohuritë dhe përvojën e tij në një moment vendimtar për ta inkurajuar dhe për t'i dhënë këshilla të vërteta një nxënësi. Ju përballeni vazhdimisht me sfida të reja. Ju kërkohet të përgatisni nxënësit për të ardhmen, të jeni të duruar, të tregoni këmbëngulje dhe të përgjigjeni me sukses çdo sfide. Nuk është as pak e lehtë, por nuk e keni humbur asnjëherë entuziazmin, për çka ju falenderoj sinqerisht. Të dashur kolegë, gëzuar ditën ndërkombëtare të mësuesit. Ju falenderoj. Programi vazhdoi me recitime, këngë dhe valle nga nxënësit e kësaj shkolle, të përgatitur nga mësimdhënësit e tyre. Vim në jetë për një mision, shkollohemi, kjo është puna jonë. Nga cikli ut në një stan tjetër, kjo është jeta, japë sa fletë. Qantë laps letër, prandaj edhe sot po të shkroj unë, të them çdo gjë ka ndryshuar e do ndryshoj më shumë. Të them po besoj se në jetë çdo gjë e ka një fund, andaj uroj të të bepasoj pa fund. Rrugtimi i jetës time përfundoj, prandaj çdo ditë të falenderoj. Çdo ditë me të mira të befasoj, se më shëndrove në atë që kërkoj. Falte e jam këtu këndëroja, falenderimet e mia për ty kur zdo imbaroja. Edhe pse zdo t'jesh me mësuesi im, ti gjithmon do ngelesh në shpirtin tim.